Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve sot zyrtarisht ka njoftuar presidentin e vendit Hashim Thaçi me rezultatet zgjedhore të 6 tetorit. Zëdhënësi i Komisionit Qendror Zgjedhor Valmir Elezi ka thënë se gjatë ditës së sotme presidentit i është dërguar shkresa njoftuese rezultateve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka njoftuar presidentin e Republikës së Kosovës Thaçi lidhur me certifikimin e rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve të parakohshme për kuvendin e Republikës së Kosovës që janë mbajtur më datë 6 tetor, tha ai. Elezi bëri të ditur se presidentit i është dërguar edhe një kopje e rezultateve të certifikuara edhe për kandidatët për deputet që kanë marrë pjesë në zgjedhje. Së bashku me shkresën njoftuese, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka bashkangjitur edhe një kopje të rezultateve të certifikuara. Pra për të gjitha subjektet politike dhe kandidatët që kanë marrë pjesë në këto zgjedhje, tha ai. Kujtojmë se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të mërkurën ka bërë certifikimin e rezultateve të zgjedhjeve të 6 tetorit.